gjykata çmon që gjithë pandehu duhet të deklarohet fajtor sipas akuzave që janë sjellë për gjykim. Për pandehu Stavri Peçi dhe Vita Dervishi, gjykata për shkak të moshës tyre dhe gjendjes tyre shëndetësore do të aplikojë në 59 duke vlerësuar dhe çmuar që këto dy pandehu mund të riedukohen dhe pa u izoluar nga shoqëria. Në këto kushte gjykata përfundimisht vendosi deklarim fajtor pandehu Francesco Vegeti për veprën penale falsifikimi të dokumenteve për bashkëpunim. Sipas lejet 186 paragrafi 2 dhe 25 kodit penal dhe dënimin e tij me 3 vjet burgi. Dënimin e këtij pandehu për veprën penale të vjedhjes duke shpërdorur detyrën të kryer bashkëpunim sipas lejet 135 dhe 25 kodit penal dhe dënimin e tij me 7 vjet burgi. Dënimi i këtij pandehu për veprën penale të krijimit të skemave mashtruese lidhur me tatimin e vlerë shtuar dhe dënimin me 8 vjet burgi. Deklarimi fajtor të këtij pandehu për pastrimin e produktit të veprës penale si pas teri 287 paragrafi 2 të kodit penal dhe dënimi i tij me 12 vjet burgi. Bazuar në 55, ky pandehu Francesco Vegeti dënohet me një dënim vetëm që është 17 vjet burgi, i cili do të fillojë nga dita e ekzekutimit të këtij vendimi dhe do të kryhet në një burg të sigurisë së zakonshme. Deklarimi fajtor pandehu Mario de Renzes për veprën penale të falsifikimit të dokumenteve për bashkëpunim sipas lejes 186 paragrafi 2 dhe 25 kodit penal dhe dënimi i tij me 3 vjet burgi. Deklarimi fajtor këtij pandehu për veprën penale të vjedhjes duke shpërdorur detyrën kryen bashkëpunim sipas lejes 135 dhe 25 kodit penal dhe dënimi i tij me 7 vjet burgi. Deklarimi fajtor të këtij pandehu për veprën penale të skrimit të skemave mashtruese lidhur me tatimin e vlerën e shtuar sipas lejes 144 gërmak kodit penal dhe dënimi i tij me 7 vjet burgi. Deklarimi fajtor këtij pandehu për veprën penale të mos pagimit taksave dhe tatimeve sipas lejes 181 kodit penal dhe dënimi i tij me 2 vjet burgi. Deklarimi fajtor të këtij pandehu për veprën penale të kontrabandës të mallrave të tjera sipas lejes 174 kodit penal dhe dënimi i tij me 3 vjet burgi. Deklarimi fajtor të këtij pandehuri për veprën penale të pastrimit të produkteve të veprës penale sipas lejes 287 paragrafi 2 të kodit penal dhe dënimi i tij me 12 vjet burgi. Në bashkim të dënimeve, ka aplikim në 55 kodit penal, ky i pandehur dënohet me një dënim vetëm që është 16 vjet burgi. Vujtja e dënimit për këtë pandehur do fillojë nga dita e ekzekutimit të vendimit dhe do vuhet në një burg të sigurisë së zakonshme. Deklarimi fajtor të pandehurit Liliana Kondomiti për veprën penale të pastrimit produkteve veprës penale sipas lejes 287 paragrafi 2 të kodit penal dhe dënimin e saj me 8 vjet burgi. Deklarimi fajtor pandehurit Seriona Troplini për veprën penale të pastrimit të produkteve veprës penale sipas lejes 287 paragrafi 2 të kodit penal dhe dënimin e saj me 8 vjet burgi. Vujtja e dënimit për të dy këto pandehura do fillojë nga dita e ekzekutimit të vendimit dhe do vuhet në një burg të sigurisë së zakonshme. Deklarimi fajtor pandehur Stavri Peçi për veprën penale të falsifikimit dokumenteve të kryer në bashkëpunim sipas lejes 186 paragrafi 2 dhe 25 kodit penal dhe dënimin e tij me 2 vjet burgi. Në bazë të lejes 59 kodit penal, gjykata urdhëron pezullimin e ekzekutimit me burgim për këtë pandehur me kusht që për 2 vite mos kryej asnjë vepër tjetër penale. Gjatë kësaj periudhe, i pandehur urdhërohet pa kontakt me shërbimin e provës Tiranë. Deklarimi fajtor pandehur Feta Dervishi për veprën penale të falsifikimit dokumenteve nga personi që ka për detyrë lëshimin e tyre, kryer në bashkëpunim sipas lejes 186 paragrafi 3 dhe 25 kodit penal dhe dënimin e tij me 3 vjet burgi. Në bazë të lejes 59 kodit penal, gjykata urdhëron pezullimin e ekzekutimit të dënimit me burgim për këtë pandehur, duke u vënë provë për një periudhë 3 vjeçare me kushtin që i bën gjatë kësaj periudhe mos kryej asnjë vepër tjetër penale. Gjatë kësaj periudhe do të mbajë kontakt me shërbimin e provës Tiranë.